punësimi i grave mbetët sfidë, tha ministri i inovacionit dhe ndërmarrësisë Besim Beçaj. Theksoi se një nga synimet është pikërisht përkraja dhe fuqizimi i grave në biznes. Fokusi i kësaj ministrie është që ne së bashku me idet inovative të rinis, edhe gratë duhet të jenë bartëse të proceseve zhvillimore inovative të cilat do të mundësojnë që ekonomia e Kosovës të jetë shumë ma konkurente në nivel vendi, po dhe në nivel rajonar. Drejtoresha e gështatës Lindita Kastrati tha se qëllimi takimit është të promovoj dhe të nxis bashkëpunimin ekonomik dhe tregtar. Në mënyrë për të menjanuar disa nga pengesat me të cilat gratë ballafaqohen, ky vend do të ofrojë mundësi për të shtrirje të bashkëpunimit rajonal, mundësi për të identifikuar partner potencial rritjes së vizibilitetit, promovimit të produkteve dhe shërbimeve, si dhe mundësi për të qasur në tregje të reja. Ndërsa zëvendës shefi i misionit në ambasadën e Holandës në Prishtinë, Peter Verheyen, tha se roli grave në biznes është i vlerësuar në botë. Jemi mbledhur me një qëllim që të rrisim biznesin tuaj që ndihmon edhe zhvillimin e vendit. Në Kosovë, në bazë të dhënave zyrtare, gratë kanë 50% të kompanive të regjistruara. Fuqizimi ekonomik i grave është ndër pikat kryesore të zhvillimit ekonomik. Gjithashtu i rëndësishëm është edhe bashkëpunimi rajonal. Se duhet të thyen barierat dhe paragjykimet që ekzistojnë te gratë në biznes, e tha edhe menaxheri në bankën TEB, Besian Demiri. Gratë në biznes kanë pas nevojë për një shtytje për të dekaluar barierat dhe për të krijuar një profil të suksesshëm për grave, të cilat do të ishin model për aspirantët e reja. Kjo pjesë është shumë e rëndësishme, pasi që ky model i them paraqykimet e vjetra dhe në të njëjtën kohë e krijon një realitet ku paraqitet ideja edhe unë mundem kur bëhet fjalë për gratë dhe biznesin. Në takimin gratë ndërmarrëse të rajonit, organizuar nga dhoma ekonomike e grave të Kosovës gështat, morën pjesë rreth 140 gra ndërmarrëse nga Kosova, Shqipëria, Maqedonia, Serbia dhe Turqia.